Koyun tu bela koyun gamer abi sarıdık da Game Cast TV. Ulu Betsy. Yanlıştın mı plat? Oh shit. Oh shit. Musun got ne bat? Bakalım ne daha bak. Toku. Musun got ne skin? Oh hep. Rova me çuro. Hep moray. Oh shit. Çao bomba ne çaştı o iyi. Meçe ta gara palir ye kuku. Qa do t'me bo, qëtu me këtë burë mërë bo? Qështu me ka përcy, a? Shty. Se dreshin e ka... Ma, kuku, ja, që ta s'ka qanta me ka përcy. Se? Hajde, kur qin s'vangali? S'ka qanta. E mora? E hajde, kur qin s'vangali? Kuku, qa do t'me bo tash? Ej, bat. Ha, bat. Luni! Ej! Inženjeri duhet mi ashojt nunin që e kanë dreshq. Qërë që këllisi e kapi, pasha zotin e kapi. Qëfar fati që këllisi e? Po është drejt, si të barë s'pon? Po të e veç drejt, drejt e ka pasën. E ku pasën e drejt? Drejt e ka pasën. Mamane! Qërë, qërë, qërë që ku për këtësën e... Kush për rinë e kush për iqë? Më këtësë i rikëvertë, cëj? Shilë në vështë. Qa më këtësë i rikëvertë? Më këtësë i rikëvertë. E, më su gligjiratë që këj mapat? Qysh? Më su gligjiratë? Gligjiratë, po së vëdhen ti. Se ti kisha e kalove, a? Puh! A? Ani, këshërti, prit. Fuck, që e kaloj ki. Duuut, falje. Ska falje, vetëm dëni me vdik. Vetës mund t'ja falje. A bu i vile fjole në fundit, i fundit për fund. Ate që tu ta marim që tu një hez. Një hez. Ma mëre! Ku... Qa... Puta! Që është me këty qëtu? Me rot. Prit pejt duhet diqkan. Kape, kape, kape! Kape, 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 bre! Ma në fund! O! Qka janë këto mua pa kështu mëre? A dhe një që... Dë lapa du me me kry. Ska shans. Tu je, më s'fall. Kjo ka shkrun zare ka qitë rjeti. Ma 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 ma. A duhet me i këtu mëre? Des, me një DNF. Ja, ja. Ska DNF e këtu. Djetë kush është DNF? O, dhe djetë, djetë kush. Ma, më me. U! Ku? U! U kry? Hajde kry një shpejtë, ta vazhdojmë tjetërën. Po jo, dhe shumë! Ky qak motor, hajtë kalzom, qak kini bo. Zdi june, hajtë se smundet kjo këtona në për kësi rugito. Vazhdojni djema, hecen. O e po batin kjo mdohit. Po valo kjo të nelte. Hajde. Që. Hajde po vi. Duhet marr haz sot të mësh. Jo, jo, falë. Nalu, nalu, nalu. Ej, mos të shkri bre. Ah, si një shkuler, pritëm një, pritëm një, fitë, fitë. Një su albër. Jo, jo, një su ti mas po. O, kush më shty ti? O, arber më së më në rrugë, ej! Ju më dikosh? Ma poç! Lesë që ka e mbet aty ndërë, po është zote, ik! Ik se zbon me të shty burë, shoru! Puta fuqa të kjepen! Me fty, në prej ka eqë!
ko... A bre, bacaj, kada kviš ko je, a? Ton škum! Jo, bre, kvi je naj... Kaljon ljubi, bre! Ma šti... Mamo je! Odjes! Ma šti paš zote, bor, ti si šen dveti, bor. Ti moraš šti, te čekaj to ton. Čera, kuku? A bre, meci! Zdidjeri, a me jeb, paka me jeb vžu! Më falni që më kanë dalë kamera se s'kom që ka me bu, vëllo, se s'kom vend. Putas. Kushtë që kërë mëjnë një gëje të... Okej. Qa ki këtë? O këtë! Ti e në veti pashë zote! Mili gjë këtë, qka ka bodë, lo? Këj, Kosovar të rasën në parti. Asë njësë po folë. A të jesë po folë, mire ki valla. Kukku. Qysh valjo. E, që më shini këtu, për para mos shtyrë bre burar bre. Ta bojë më rrenë se se krymë kur kush burë. I. E di që po thot me lan gaz me bok si. Qa po bani e një mirë? Qa e ti orë bra e mirë? Mos ka poni mu shty qëta shi? Shtyne. Ku jetu shkuej? Klet ku me të myt klet për shtoj. More pis. S'po në halët burë, që ka me bo? Ta manë po videj që aty, kë po m'gullet n'bas burë. O, jo, jo! O, shko shtyje qatë kletit, shtyje posh zote, shko shtyje. E kopja i qek... E kopja i qek po intin. Që tash unë e qëfar baksu, zion tash vjen dikush merë me veti. Jepi gaz. Hajde, hajde. Po që për mas. A dhe ka, pa që checkpoint. Kledi rëzohu që ty zam raja me tash vi. Rëzohu, kledi erda. Mo. Ku duhet tash mëre? Ha! Shumë palidhe, bac! Qo, bo mërdo kështu? Po sërdë, sërdë e ko shumë më shtyj që atë. Qërë kjoj sërdë me të shtyj? Qërë e... Kledi rëzohu që aty zgledi! Këllem se tash, tash së muja sa t'ja me mërdi. Qa, shto? Qo, po mërdi? Ma plecoj të shire në rëzu zrët një. Ajt, ajt, po veç duhet mu këthy, a e dini se duhet edhe mu këthy. A dhe me i kleta po i burë? Qa ashtu? Tash, klet i shala. Mosu ngut njera, klet. Qa thoni mja futën e kek juve dhe? Me mejtve që në arbi. Ashtu, a di qka të bëjën e ty? Ej! Sen. Sen, ku pe din ti, kur vinë gjilani qka të bëjë? Të rjepi i likurën të rjepi. Likurën e konja. Jo, mos të gëtë, allo, ej. Yes. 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 Ha. Po sho. Ha, dhe mos bëhaj gare. Jëm të po atë diqka. Luna. O, jëm të po atë diqka. Mo! A e kalove, kletë? A erdh lisja ty, a? Shijem zemate mi ju dua.